Edmir Repa, i fermerit të imtave në Kodër Boks të njësisë administrative të Postribës, ka shprehur shqetësimin se sipas tij rrezikojnë të penalizohen të gjithë fermerët e kësaj zone për shkak se në një fermë të fshatit Domën u konstatua sëmundja amurtaje stekdhit para 5 ditësh. Repa i ka në tufën e tij rreth 300 të imta, kryesisht dhi, dhe thekson se ato janë racë vendase, të cilat nuk përbëjnë asnjë rrezik. Ai thotë se nuk ka arsye që qytetarët të shqetësohen. Populli mos mojnë panik. Penalizohet fermeri, pse penalizohet? Ti del në tregat, ja, merr akuron, harxhan lek cash. Populli ti bajzirë e blejt e fermeri, shqiptar, hajde në fermë, kje dëshmitar. Nga gjitha zonat, për pashke për Bajram, kanë orë në stall, marrin tonë, çfarë shihet ka, çfarë kualiteti. Repa i thotë se organet shtetërore duhet të kontrollojnë me kujdes bagtit që vijnë nga tregjet e huaja, ndërsa për ato që i përkasin tradicionalisht zonave të vendit tonë nuk ka rrezik për infeksione. A i ka ble si blen, çdo qytetar shkodron, çdo lloj festet, bagtit në treg si blehen, atë duhet me një muj, jo me penalizu. Ati i ka null, pse? I ka null, jonë kanë peka kanë orë, atë sa që dhe herë, kafshen me marë pena në Shkodër, me e zirë tu, jo mërtoja, ka smunje ma smunjet si nuk i pëlqen veni. Por, shteti duhet, ka smunjet si janë trona, si kanë ngërë shmërit plave, duhet me i zjetë autorin me e penalizu, ka karë. A ka arë me sjellim peja shtetit me i tretë foren, a kuptën? Fermeri Repa i thekson se organet e specializuara shtetërore duhet t'ua bëjnë të qartë qytetarëve se nuk kanë asnjë rrezik nga produktet blegtorale të fermave vendore. Ai shton se të imtat e këtyre fermave janë të matrikulluara dhe kontrollohen rregullisht nga veterinerët, ndërkohë që kullosin në Bjeshk, ku natyra ofron të gjithë potencialin e nevojshëm ushqimor natyror, larg çdo rreziku infektimi.